ose pa dashtë të sunojnë harmoninë fetare në Shqipëri, Frok? Shko, harmonia fetare... Sepse ajo është, për ne ajo është e shenjtë, harmonia vetare është e shenjtë. Cilën, për të thënë vërtetën, vjen mirë që e përdore fjalën harmoni, se toleranca është një fjalë e keqe, është fjalë e keqe. Sepse, kur thuaj tolerancë, kush toleron kë? Pra, dikush po toleron kë dhe dikush po tregohet më i egër se dikush tjetër. Do të thotë që vim të kjo polemika që bëhet tani për të kthyer tek juve, që për një deklaratë që ka kryer kryeministri në New York, tani diskutimi po i hy në themel, do më thënë, po bën balancat, po vepeshore në cili komunitet është më i mirë e cili është më i keqë. Kjo është katastrofë, kjo është tragedi. Kjo është rrezikshme. Kjo është rrezikshme, po është budallëk njërë, është marrëzi. Sepse nëse këtu kemi të bëjmë me një deklarata e kryeministrit është deklarat politike, nuk është deklarat fetare. Është një deklarat politike, është e kryer në New York dhe është e kryer në Organizatën e Kombeve Bashkuara. Vetëm ka një gjë, Frok, vetëm ka një gjë, Frok. Nuk e njohur, sigurisht ti dhe unë dhe zoti Rama e di shumë se është New York Times. New York Times nuk është gazetë e New York. New York Times është gazetë e qytetit ku ndodhen Kombet e Bashkuara, ku ndodhet pushteti financiar i botës, dhe njihet jo formalisht sikur është qyteti i botës. Ti nuk mund ta lejosh New York Timesin të përdori një titull të tillë, që Shqipëria po planifikon një shtet të ri musliman brenda Tiranës. Pra nuk është një gaf që ti mund ta tolerosh. Pra ose ti e pranon në heshtje, ose ti e ke kërkuar në heshtje këtë titull. Dhe me thënë vërtetën nuk është një deklarim politik, sepse nuk e tha vetëm te New York Times. Nëse te New York Times zoti Rama dhe po e citoj, flet për urdhrin sovran të Bektashive, në fjalimin e tij në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara, që është kupola formale e pushtetit botror, zoti Rama foli pikrisht për një shtet sovran brenda Tiranës. Nuk e tha musliman, po tha shtet sovran brenda Tiranës. Pra, janë deklarime politike, po nuk janë deklarime politike që janë bërë tavolina e Kolballës apo të FFS-së. Po, ja, këtë po përpiqesha të thekë sa do. Pra, ka ai përgjegjësinë e tij në paqartësinë që ka krijuar me këtë gjë. Mirë, po këtë po thoya. Ne jemi akoma ne nuk kemi lajm. E gjithë retorika po zhvillohet pa lajm. Kemi nuk është lajm, nuk ka ndodhur gjë. Ka ndodhur një deklaratë. Deklarata nuk është do të deklarata, lajmi, pra do ta bëjmë, do të. Lajmi është jo çfarë dikush ka thënë se do ndodh ose se ka ndodhur, por çfarë ka ndodhur. Deri tani s'ka ndodhur gjë. Edhe këto gjëra që ndodhin tani sigurisht janë refleksione politike, janë refleksione nxitimi, janë refleksione padurimi etj. Por këtu nuk kemi akoma asgjë. Dhe po vim tek fjala state, tek fjala shtet. Po. Ne nuk dimë akoma dhe s'na e ka thënë njëri, se do të dim kur dim. Çfarë është kjo? Çfarë është ky shtet? A është shtet apo s'është dhe pastaj çfarë forme ka ky shtet? Po ja thon se e ka shpjeguar. E keni më duket deklaratën e Babamondit, i cili është përndar nga një adresë masolli një kolegu im që i ka syt shqiponj më të porta se unë, i cili poshtë në shkruaj. Pra, atje mbaron te urdhri për Bektashije, është rrem etj. Në fund fare thuaj, nuk do të jepim komentet më tejshme. Për çdo gjë na kontaktoni në email. Dhe emaili, se s'dua ta nxjerrim në kolegut tim. Jo, mos e shohim. Ë? Nuk e shoh. Nuk e shoh, ka rallë, jo nuk duhet. Shikojeni si është, emaili thot media@bektashistate.org. Pra, le të themi, duket që kjo është një gjë që është kërkuar nga kryegjyshata dhe duket që nuk është një bisedë që thjesht apo një fshashk që zoti Rama e hedh rastësisht në New York dhe Kombet e Bashkuara. Pastaj po këtë po e them, domethënë, për të ndërtuar një shtet në shumë të shkurt, po them që është një arkitekturë dhe një arkitekturë tmerrsisht e vështirë dhe tmerrsisht e studiuar dhe s'bëhet me një fjalë. Cila është forma e shtetit? Që është kjo shtet është, dhe më thënë, është shtet konstitucional, është shtet mbretror. E ka shpjeguar, do tjetë nuk tjetë neutral, nuk të përzihemi në punët e politikës. Në ato që është ka defekte shumë të mëdha, se atje thuhet që kjo do jetë shtet, por
nuk përsaktohen elementet e shtetit. Po, do ketë një administrat form qeveria, kryetësaj do tjetë baba dede i radhë. Sot është zoti Edmond Brahime. Do të ketë ushtri sekrete, do më dhe polici sekrete, pos do ketë ushtri për i vërteti. Po jo, po mund ketë bankë, si shka Vatikani. Mund ketë bankë, si shka Vatikani. Dakor, dakor. Po po këthejme kjo harmonia fetare për cilët më pyet. Mund ketë prona, si shka urdi sovrani malë. Për të cilët më pyet dhe harmonia fetare, po, sigurisht dhe për këtë po insinuat. Për këtë po insinuat dhe pastaj ne të shikojmë kur të kemi lajmë. E thashtë dhe pytja kërësore nuk është si dhe pse, pytja është sa. Sa. Dhe kjo është interesante se tek ne harmonia fetare ka një veçantit jashtë zakonshme në krasim edhe me kombet e tjerë. Se religionet në Shqipëri, po flasin për religionës, po flasin për sektet, po edhe sektet, janë pranuar nga njëri tjetëri. Janë pranuar që në themel. Do me thënë, asniherë katolik, bje fjalla, kristianët, nuk kanë thënë se nuk e duam muslimanit të vi pranë meje. Dhe asniherë muslimanit nuk kanë thënë se nuk e duam kristianin të vi pranë meje. Është shumë specifike kjo gjë. Do me thënë, është pranuar kjo gjë, është pranuar në themel. Dhe nuk e ka bërë politika këtë dhe nuk ka që bënë politika. Edhe sigur, e keni vënë se një politikan që bënë akte kundër besimit fetar, falimenton. Nuk mund të ndërtoj këte. Por ama në këtë rast, nërë kaq të shpejt, ne përshikojmë që vetë komuniteti religjioz po bën politikë. Në një manifestim atje, në fund fundit manifestohet për një gjë që është ala projekt politikë. Në një manifestim shumë të thjeshtë, atje ke një flamur të një shtetit huaj. Atje ke ca parulla që thuet se një kombë dhe një fejë ka vrar kaq njerëz në një fejë tjetër. Sigurisht janë lajme që ne i dëgjojmë për ditë, po ke marrë nga rkesa politike të një bote që se nje, të një bote që thjesht të dëgjojnë, që ka ndodhur reprezalje dhe që, e partë për i kësaj, sigurisht që ka ndodhur, po, Në një ka ndodhur, pastaj se çfarë emri vejm, dikush mund të vejë një emër dikush një emër tjetër. Jo, nuk kemi. Kjo është realisht është një abuzim mbi atë që ti ke liri për të qenë, si më thon, në harmoni fetare, për të qenë aktive etj. Ne po flasim për një aktivitet që ndodh këtu. Dhe është aktivitet administrativ, nuk është administrativ. A është